Ej, po me buxhetin që po ndonë. Ja, tani po më thëmë, zot, më më mikë më troni për e gjë. Po pëse të kam ty? Po që të të bënë për të orë. Ha? Se për të orë. Edhe? Edhe, më. Po të thëmë. Ha? Edhe? Ha, zi. Kushe ka në kurriz? Vetë. Po për tja. Që të bësh tja? Po më betoa më. Do kërëgjosh njerëzit janë a shku. Më betoa më. Po. E rifty, e më betoa për zonë. Këtë drejtë të thush, jem ashtru, si e paftur, jetë gjitha. Po. Por jo të bosh këshu që më ke një sy rësistë, si mo që me presion që të të lëras është bosh t'i keqë për tjetërin. Zemëria t'i prapa kumë, më e shtruja. Po, ku t'i bo damti në këtë moment? Së më interesant fare këtë vitë të shpërinë. Jo, jo, më interesant më për shemë. Po pra i bëj vetës, po nuk ndryshë pëtë të këpjë sësë. Ne, po për të... Jo, po shikoj, dhe qa ndodhë. Po ndryshë e mjështë, do? Jo, jo. Okej, nëse... Jo, jo, nuk është bërë në që njërë ju duhet ndryshoj, dhe njërë ju duhet përmërsohet për vetën e vetë, për qa i konvenon vetës. Unë nuk do të them të ndryshë ti bo qa duhë, se... Mund të t'jabja kjo në moment që t'jabja të këshilën time, sepse personalisht ndjen kejsh të shofë shumë. Ndimo. Më vjen shumë kejsh. Ndimo, nuk, zëmë se zemi së murë, është okej. Jo, je i së murë. Pse? Shifa. Të synin kajsh. Je një gjurë ku mund të të rishim të ashtë i bashkë, për qefë, si që kemi që një ditën. A kupton që farë? Si shtë i momenti, o plasë, që të bëjmë? E di, e kuptoj, por... Që të bëjmë? E ti e bërë të ndë, edhe e ka tjetër në kurriz, edhe nuk duhet të bësh t'i këshu. Po, kur përdor gjëra, që e bërë? E merë për zemë, mërë zitësh, shokosh, kajsh, skema, qësh, duhet bësh t'i këshu. Që të beqesh? Tata? Më tële? Ha? Të qeshtë ato dhe bëtëllë? Jo, t'i dhush komentet e tuja, që vlejnë shumë, gjithës e si dhe nëse thuan me qëtësi. Po e di, e? Vlejnë gjithës e si shumë, ma, nuk ose vlejnë më pak. Nuk ose gjyët ku i thuan me qëtësi vlejnë më pak. Po e di. Nuk vlejnë ndoshta janë dhe më të rënda. Po e di. Por obi është. Po e di. Edhe reflekton, normal që e mërkisht, jep shjet hidhur, si që ma dha dhe mu, nga dha gjithë, por që ti nuk mund të qash vete në fizikisht në këtë limit. Që limiti që është me pojnë lesë më vetë? Jo, nuk du të lesë, që nësë më kalo këshu, se ti e din që unë kam drejtë. Oke, ndi, e di që ke drejtë, e di për që të bëjta në këshu? Po, i pra mirë. Do mundohem. Do mundohem dhe të avë nuk mundohem. Jo, po, sepse, të shi... Ndë nuk e të alë si situatë, do mundohem. Asë në toaletet, asë në lavanderi. Mos është në emision fshesë, ashe? Po, më sigurë. Mos në... Si mos të alëshoj bomën prapë tani, mos në betojnë prapër fshesë. Se jam pjesë e nuk jam pjesë... Nuk duhet bedon. Jo, bekër asë... Bene kam... Bene kam kërkuar, pëse po dhe të betojnë tani si beson njeri. Do, do. Shumë kej që mos e...